Ish kryeminist Sali Berisha tha se nuk ka qenë dhe nuk do të jetë pengesë për hetimin e ngjarjes së 21 janarit kur u pyet nga mediat pas vendimit të gjykatës së Strasburgut për rastin e hetimeve për Alex Nikan. Nuk ka patur edhe nuk mund të ketë kur pengesë hetimi nga Sali Berisha. Se si është bërë hetimi, dosjet janë aty, vlerësimin që ka bërë gjykata, s'ka asnjë kundërshtim. Berisha e bëri këtë deklarat në përfundim të mbledhjes së grupit parlamentar, ku si ai ashtu dhe Gazmend Bardhi konfirmuan se aksioni opozitar do të vijojë me synim mos funksionimi normal të punimeve të komisioneve dhe seancave plenare, deri kur kuvendit sipas tyre të rikthehet kushtetueshmëria. Qytetarët shqiptar s'do pajtohen kur me sakrifikimin e parlamentit për pushtetin e një njeriu të inkriminuar, po bën gati reformative të tjera të qeverisë, të cilat synojnë konsolidimin e krimit në këtë qeveri. Gjen rastin t'i bëj edhe një herë thirrje mazhorancës që nuk do duhet ofroj si zgjidhje kalimin nga një shkelje rregullore kuvendit në një shkelje tjetër, por do duhet përballet me pasojat e veprimeve në një tentativë të pastër për të asgjësuar opozitën në parlament. Edhe të martën, komisionet zhvilluan punimet online, ndërsa opozita është përgatitur për të përshkallëzuar aksionin në kuvend në seancat maraton që do të zhvillohen javën e ardhshme për projekt buxhetin 2024.